Jurore shqiptare dhe për këtë gjë, do të flasim në pjesën e dytë me njërën nga deputetet shqiptare në Kroaci. E krejt në fillim, do të merremi me çështjen e zjarfikësve, ku tashmë në Ferizaj gjendet edhe gazetarja jon, Sara Sheu, me cilën tani do të lidhemi drejt për drejt. Sara, përshëndetje, nëse po më dëgjon, cilat janë kërkesat e zjarfikësve dhe të njëjtit kanë paralajmëruar protestë, na thuaj më shumë rreth kësaj çështjeje. Po, Entila, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e ATV-s. Përderisa para dy ditësh, kryetari i sindikatës së zjarfikësve Muharrem Beka ka thënë se në rast se nuk marrin përgjigje pozitive nga institucionet kompetente lidhur me shtesat e rrezikshmërisë, atëherë zjarfikësit do të mbajnë protesta. E për të biseduar pak më shumë sa janë pro kësaj proteste zjarfikësit në Ferizaj, këtu pranë me kam zëvendës komandantin e kësaj brigade, zotri Jeton Avdio. Nderuar, faleminderit fillimisht për kohën tuaj. Si që të ka pak më parë, sa jeni pro kësaj proteste, si janë kushtet këto në, për zjarfikësit në Ferizaj? Edhe zjarfikësit në Ferizaj e përkërojnë këtë protest, për arsye se gjitha problemet i kemë të njëjta në të gjithë Kosovën. Se pari duke filluar me statusin, zjarfikësit jenë bo tash e 20 vite që nuk kanë status të veçantë. Për shembull, pogat në i qetë. Komuna e Ferizajt, a dokumentacionin e kena në Ministri të Punët Mbrëmshme, gjithsesh në Agencionin e Menaxhimit të Emergjencave. Kështu që spori për të krijuar kushte për punë do të traktohet statusi i zjarfikësve. Sa nuk është i traktuar statusi, ne do të kemi probleme çdo herë. Edhe puna e rrezikshmërisë është hequr, nuk di arsyeën pse. Rrezikshmëria u takon zjarfikësve sepse bëjnë punë të ndryshme, rrezikojnë edhe jetën e tyre, edhe duhet patjetër të na pakrojnë në rrezikshmëri. E po, në bisedime që keni pasur me sindikatën e zjarfikësve në Prishtinë, a ka ndonjë datë të caktuar se kur kam janë protesta nëse këto kërkesa smerën parasysh nga institucionat? Jo, nuk kemi datë të caktuar, por do të kemi një mbledhje ku do të akordohemi për datën e caktuar dhe për mbajtjen e protestës. Po, përpos shtesave të rrezikshmërisë, në çfarë kushte punon brigada e zjarfikësve këtu në Ferizaj? Brigada e zjarfikësve në Ferizaj i kryen të gjitha shërbimet, nuk kemi probleme në rastet e intervenimeve, edhe pse është numri i zjarfikësve është shumë i vogël, ku ka dikon rreth 27 zjarfikës, dy e kanë lënë punën, kanë emigruar jashtë shtetit. Komuna e Ferizajit na ka ndihmuar në këtë mënyrë shumë, sepse na ka bërë të mundur me 35 zjarfikës sezonal, të cilën na ndihmojnë në të gjitha shoret e zjarrit. Edhe pse këta janë vetëm si mbështetës, por këta i kanë kryer edhe punë të tjera që janë të njëjtë me neve. Keni pasur edhe dy intervenime të fundit për shkak se dy banesa në Ferizaj u përfshin nga zjarri. Si ka qenë intervenimi në ato dy banesa, a ka pasur zjarfikës të lënduar? Intervenimet kanë qenë shumë të suksesshme në të dy rastet, sepse ka qenë rrezik për banorët në ato ndërtesa për shkak të ngulfotjes nga tymi. Zjarfikësit kanë reaguar me kohë, kanë bërë evakuimin e njerëzve mbrana në ndërtesë, edhe kanë rrezikuar jetën e tyre sepse kanë pasur probleme edhe zjarfikësit me frymorrje, por kaluar me sukses gjithë operacioni. Po ju, a keni më shumë intervenime në zona urbane apo rurale? Gjatë sezonës së dimrit, kemi më shumë në urbane, ndërsa gjatë sezonës së pranverës edhe në verë në zonat rurale, sepse tash që kanë filluar ndezën e hamullorëve. Pësa i përket numrit të automjeteve, po shohim këtu se ka një numër të tyre, pësa është në total? Numri i automjeteve tona me gjitha është dikon rreth 13, por automjetet tona janë pak të vjetra, kështu që kishte me qenë e udhës që të nëndimunja me automjetet të reja, sepse pajisit dhe automjetet tona do të jenë sa më të mira për të intervenuar me kohë. Sidomos kemi probleme me automjetet me shkollë. Tash Ferizaj është ndër qytetet më të ndërtuara në Kosovë, edhe me objektet të larta, pa tjetër na vynë një automjet i ri me shkollë, për shkak se i kemi të vjetër. Po këtë problematika e keni diskutuar me komunën e Ferizajt? E kemi diskutuar, po si që cika më herët, për shkak të statusit, kemi mbetur nuk podim edhe kujt i drejtohemi. Kështu që së pari edhe shumë obligative është që qeveria të ndërmerë këtë hap të në caktoj ose të jesim me komunë, ose me Ministri të Punët e Mbrëmshme, edhe të dim të kujti i drejtohemi. Atëherë, nderuar, faleminderit për të gjitha informacionat. Faleminderit e fjuve.
Atëherë Ndela, kjo ishte tëra nga kjo lidhje direkte këtu nga brigata zjarfikësve në Ferizaj. Sara, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Ferizaj, ndërsa tash është koha për mysafirin në studio, do të flasim për takimin që sot pritet të mbahet.